Kryeministri Deri Rama ka dhënë një lajm të mirë për bizneset e vogla të cilat do të lehtësohen nga taksat duke i ndihmuar edhe nga ngërçi ekonomik i krijuar për shkak të pandemisë. Rama tha në opinion se po punohet për një ligj që bizneset e vogla me xhiro vjetore $140,000 të mos paguajnë asnjë taks deri në vitin 2029. Ai shtoi gjithashtu se po analizohet mundësia dhe për heqjen e TVSH-s. Ne po punojmë dhe një nga gjërat që besoj unë mund të thuhet sot është që ne shumë shpejt do të ligjërojmë, nuk është një premtim, që biznesi të vogël të çdo shqiptari që punon dhe punë me një biznes të vogël deri në $140,000 xhiro do t'i heqim taksa deri në vitin 2029. 0. Nuk do të paguajnë asnjë tatim fitimi. Biznesi i vogël në Shqipëri është ai biznes që ka një xhiro nga +1 deri në $140,000 në vit. Ne kemi një biznes të vogël që mban në punë një numër të konsiderueshëm familjarësh. Janë njerëz që krijojnë punën vetëm me një kafe, me një dyqan, me një lokal dhe që përballojnë një torturë prej 30 vitesh me kontrolle, me rikontrolle, me ata që ju vinë në emër të shtetit, pastaj ju thonë më jep një kafe, pastaj më jep 2 kafe. Dhe ne duam që t'ju heqim këtyre. Këta njerëz duhet të jenë njerëz të lirë në Republikën e Shqipërisë, që me shtetin do të kenë vetëm një marrëdhënie, që të kenë vetëm marrëdhënien e të qenurit të roje të shtetit për biznesin e madh, që këta njerëz nuk do të kenë detyrim të paguajnë asnjë lek deri në vitin 2029 dhe jo vetëm tatim fitimi. Shumë shpejt do të ndajmë nëse do të heqim edhe TVSH-n komplet apo jo. Me shumë mundësi po, por do ta kalkulojmë deri në fund, tha Rama.